Përshëndetje të dashur miq. Situata sot është goxha pozitive. Por do t'ju lutem të kuptoni të gjithë se do të mbajmë mend ca gjëra të thjeshta. Dhe kush është mërzitur unë e mirë kuptoj plotësisht. Por nuk ka nevojë të më besoj mua. Thjesht le të shoh ç'bëhet në vende rreth rrotull. Nga Italia deri në Angli dhe në Amerikë po të doj. Spari armiku i padukshëm për luftojmë nuk ikëm, për faktin se ne mbyllemi brenda, po nuk doli vaksina. Prandaj ne do duhet bashkëtojmë me të. Kjo të thotë se hapja e domosdoshme duhet jetë graduale, vigjilenca e secilit duhet jetë maksimale dhe imponimi dhe vetë imponimi i rregullave duhet vazhdojë. Përndryshe, gjithçka bën deri këtu, humbet çdo vlerë dhe mos o Zot kthehemi në pikën zero. E di që ju kanë lodhur, mërzitur, stresuar, lejet, autorizimet, kufizimet, ndryshimet, por duhet kuptoni gjithë se kjo është një dhimbje koke për ju, është një dhimbje koke edhe për ne, edhe për mua, që kam një përgjegjësi kaq të madhe që t'ju mbroj nga e keqja më e madhe. Javën e ardhshme, ne do të arrisim orarin e daljes në pazar. Do të hapim edhe rrugët ndër qytetëse për shërbime taksi, për të lehtësuar sado pak njerëz që kanë nevojë të lëvizin se kanë mbetur andej, e kanë mbetur këtej, nga i qytet tjetër. Dhe nga e hëna 4 maj, do të lehtësojmë shumë lëvizje brenda qytetëve. Qoftë me këmbë, qoftë me makinë, madje pa e kufizuar vetëm tek makinat që duan të shkojnë në punë. Po ashtu, do të hapim edhe blokun e tretë të biznesëve. Kjo patjetër që do të ndihmoj ekonominë familjare, të atyre që dal nga dal do të kthehen në punë. Prandaj, edhe pak durim se, pavarësisht se e di që është më lehtë ta thuash ta bësh durimin, po s'ka rrugë tjetër, duhet durim. Dhe këtu vim tek e dyta, që duhet ta ngulisim në mendje që të gjithë. Që hapja do të garantohet me rregulla dhe me kushte sigurie. Prandaj ka shumë rëndësi që bizneset të garantohen se do ta marrin atë vërtetimin bashkë me protokollin e sigurisë tek e Albania dhe ta zbatojnë protokollin e sigurisë. Prandaj ka shumë rëndësi të kuptohet nga të gjithë se në fund të ditës këto leje, këto vërtetime, këto autorizime, këto protokolle duhen për të garantuar shëndetin e gjithë secilit. Që do thotë se duhet dhe do t'jemi më shumë kërkus nda jush, por në atë parë se cili prej nesh, se cili prej jush do t'jetë më shumë kërkus nga vetja, për të mbrojtur veten, familjen, popullit, Shqiprin, nga revanshi i armikut padukshëm. Së treti deri e fillim javën tjetër, do t'kemi një vendim për shkollat dhe universitetet. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Deri më sot që flasim, harohen i Suedin, vetëm Danimarka i ka hapur shkollat pjesërisht dhe ajo. Me të gjithë përmirësit e tjerë që kam folur, kam dëgjuar pak a shumë një dhe një. Nuk e dim ende si do bëjmë, do shikojmë do bëjmë ja pasjave, s'kemi asnjë deri tani konkluzion për arsimin e për turizm. Dhe mos haroni, ne kemi edhe një taksirat tjetër, pasojat e tërmetit, ku kemi humbur shumë shkolla në zonën më të populluar të Shqipërisë, Tiranë, Durrës e përreff. Dhe kjo na i ka mbi populluar shumë nga shkollat ekzistuese. Pra risku, nëse i hapim shkollat, është shumë i madh. Sidoqoftë, ne po i vlerësojmë gjitha dhe do kemi një vendim javën e ardhshme edhe për këtë. Skadrëti, sot fola me kryeministrin e Kroacisë lidhur me turizmin. Dhe jemi në kontakt me disa nga vendet që e kanë turizmin si ne, jetik për ekonominë e tyre, po dhe pjesë të pandashme të jetës njerëzve gjatë sezonit verës. Akoma nuk dihet me siguri asgjë, por gjithsesi, fale dhe gjithë ndërveprimet e tjerët, do ta kemi dhe ne planin ton për turizmin brenda majit. Shpresoj brenda gjysmës së parë të majit, duke parë gjithmonë me vëmendje dinamikën e epidemisë, sepse është shëndeti mbi të gjitha. Dhe nuk do lejojmë për asnjë arsye që të degradojë gjendja
solide që kemi sot në frontin shëndetësor, pavarësisht stresit. Stresit që prodhon me shumicë për të gjithë ne, për arsye të ndryshme, fronti i jetës përditshme. Së pesti, sot ka shkuar në 52.000 numri atyre që kanë përfituar pak në luftës. Dhe deri ditën e premte, kryen edhe rreth 8.000 verifikimet e fundit, plus dhe shqyrtimi ankesave që mbyll transhën e parë të paketës parë. Shumë diesë për kohën e marë, por ishte domosdoshme. Dhe kështu për dy transhët e tjera nuk do ketë më asnjë vonesë, asnjë problem, asnjë pritje, sepse do kalojmë brenda ditës automatikisht në afatet e përcaktuara. Ndërkohë, janë rreth 65.000 individ që janë refuzuar dhe janë ankuar pse u refuzuan, por nuk hynin në kategoritë e paketës parë, të cilëve do t'ju mbri në emailet përkatëse deri nesër konfirmimi se përfitojnë nga paketa e zgjeruar, pikërisht sepse janë në ato kategori që mbulon paketa e zgjeruar me 40.000 lekë. Ndërkohë, duke nisur nga disa pyetje këtu, lidhur me disa pagesa të biznesit vogla në mars, sqaroj se tatim fitimi i të gjitha biznesit vogla për vitin 2020 është falur. Por ama, çka është paguar dhe do vazhdoj të paguhet, janë sigurimet dhe natyrisht të VSH-ja. Këto do vazhdojnë. Për të mos u zgjatur të dashur miq, ne kemi hyrë në një kthesë graduale dhe duhet bëjmë që të gjithë edhe pak durim, duke mos harruar ama pra si çast se çdo rritje shpejtësie mund na kushtojë shumë. Ashtu siç kundër e tha kancelaria e Austrisë, duhet dhe të jemi të vetëdijshëm se ekziston pas çdo hapi mundësia që të tërheqim frenat, frenat e emergjencës si shtaj, dhe të kthejmë mbrapsh nëse numrat e të infektuarve do të rriten jashtë parashikimit të normales që do të ndodhë. Ne kemi një soj si që kishim në fillim, në fazën e parë, modelin ton të parashikimit të numra. Dhe ai model do të na udhëheq edhe në vendimarit tona, cia do vazhdojnë të jenë dinamike. Prandaj, mos u qani që pse ndryshojnë shpesh regullat dhe vendimet, sepse janë pashmangshme. Kudo, në një përballje kur mes nesh dhe të ardhmes, nuk është vetëm sa duam ne të ecim shpejt dhe të ardhmes, po ka dhe një forcë padukshme që kërkon të na dëmtojë shëndetin, të na kthejë mbrapsh, të na marrë njerëz të dashur me vete, larg qoftë. Ama një gjë që jeni parasysh kur mërziteni mbase dimon, nëse nuk do këshim marrë masat që morëm, nëse nuk do këshim rezistuar dhe duruar, si që kemi bërë dhe i këtu, gjithë bashkë, nëse nuk do këshim ullur kurbën e epidemis, nën parashikimin ton, më optimist, pikërisht, falë kësaj lufte që po bëjmë bashkarisht, sot nuk do mërziteshim. Pse kjo leje, pse e vërtetim, pse e autorizim, jo më erdhi, jo s'më erdhi, po do qanim shumë të vdekur dhe do të shpëroheshim për shumë plagosur në shtretrit e spitaleve tona, që nuk do ta kishim mbajtur dot valën. Mendoni vetëm këtë, sepse kemi gjithë dijeni për lidhjen e ngushtë me Italinë, për sa shumë e shumë njerëz edhe nga Italia dhe nga zonat e kuqit të Italisë para se ne të mbyllim kufirin. Po ta marrim modelin statistikor italian dhe ta adoptojmë, këtu do të kishim afro 15.000 të prekur dhe do duhet të kishim trajtuar në 5 javë 855 vetë në terapi. E pa mundur. Dhe do në kështë sjell 1995 vdekur. E di që njeri ju nuk ushtlohet shumë me ato që nuk ndodh. Por si do qoftë në këto kushte, kaq të jashtëzakonshme, duhet mos e harrojmë se si mund na kishte ndodhur edhe për një arsye tjetër. Për të mos gabuar duke kujtuar se e keqja iku, kjo punë mbaroi, nuk ka ç'a ndodh, nëse ne nuk vazhdojmë të bëjmë deri në fund detyrën siç e kemi bërë deri këtu. Mund të ndodh shumë më keq se çdo kishte ndodhur, më besoni. Ky është fakt. Dhe duke kërkuar të normalizohemi dhe duke shkuar drejt normalizimit dhe normalitetit të ri, duhet ta ndajmë mirë bëndjen që për kush e di se sa kohë, askush nuk e di askund, normaliteti i ri nuk do të jetë
nuk do të jetë normaliteti që kishim përpara se sa hym në këtë kohë kaq të jashtëzakonshme dhe akoma më e rëndësishme për ta mbrojtur normalitetin e ri do duhet kemi një sjellje të re secili në raport me sigurinë dhe do duhet që të imponojmë njëri tjetrit të gjitha ato kushte, të gjitha ato rregulla dhe të gjitha ato rigorozitet që kërkon mbrojtja e normalitetit të ri për të mos u kthyer aty nga ku ne dolëm deri tani me kaq shumë sukses. Faleminderit.